Me profesion është doktor në fushën e urologjisë, por pasion ka të bukurën dhe gjërat që dëshmojnë të kaluarën e Gjilanit, qytetit të tij të lindjes. Është fjala për Shëfqet Mehmetin, i cili ka ndjekur traditën e familjes së tij në mbledhjen dhe koleksionimin e gjërave që i takojnë së kaluarës. Në anën tjetër, ai është i dhënë edhe pas fotografisë dhe shumë nga këto fotografi të ekspozuara janë të realizuara po nga vetë ai. Unë jam gjenerata 6 e familjes që jetoj në Gjilan. Duke marrë parasysh që shumë gjëra dita ditës u zhdukshin. Nuk ishte diçka kur vike dhe një shoki imi prej jashtë që ka ti të regoj, të isha ti mledhe që të fundi që ka ka, ti kim në oborin tim, dhe pastaj kur vjen aj dhe ta përjeton pak Gjilanën e dikurshëm. Këtu blen një thanje Gjilan Viran, dy dyqanë një mejhan, mësë i shkon Shadrvani, nuk ishtë në Gjilanit. Kjo është një kange vjetër e cilë është komponua në vitin 1920 stilin Hijaz, në rastin e shpëngullve Gjilanazve në Turqi vitit 1912. Është kompozim me nota që e kënonë edhe televizioni të RTE-ja. Por ajo që ka është të rëndësishme dita ditës, ndodhë që mërënda ditës kalenë në për atë rrugë një objekt që e kompodje mëj mësë po sot. Se ka humbë një traditë më rujtë gjerët e vjetër në kodët familjes edhe shtëpit ku kemi banu, ku i kemi lonë emocijet, ku i kemi një pjesë jetës të rëgimit e tona, kam pëllu më shdukë. Për ato unë kam pëllu edhe të shkuj një tekst A Gjilan, A Zaman, të hi lagjeve dar nga dar të i përshkruhe të kalorën e Gjilani që shka që më parë. Në oborin e shtëpisë ti, mund të gjesh veshje tradicionale të trevës së Gjilanit, libra e gjësendet të cilat ruajnë të kaluaren e rajonit të Gjilanit ndër vite. Në këtë këndë kemi disa radio, të setë janë që nga vitin 1929, gjënë në vitin 1971 me radion Portorosh me gramafon, gjënë radio të ndryshme, me pas një radio në Gjilan ka qenë punë e madhe, kur ka ardhe radio Portorosh me gramafona, kur kemi pas single plakat e para, ku i kemi shumë muzikë popullore ose dhe një muzikë kartuse, kjo ka qenë koreshtje për neve fëmijët. Këtu kemi veshje të banorëve të Gjilanit, shqiptarë, sërb, turk, rom, qerkez, garderoba originale e viteve prej vitit 1920, e gjerë në vitet e të dheta. Gjitha janë shifën që janë punë dore. Këtu kemi një spektr dokumentacionit original në kone përëndërisë Osmanit vitit 1856 që është i lidhur me qytetin e Gjilanit. Ka mjaft fotografi të cëtë flasin për këndet ka ju më shqititur si përmi, duke filluar me fotografimet e bërë me aparatin smena gjarës gjithë të aparatet digitale sëtë me të cënë disponoj. Këto e kemi një aparat të tensionit të mjekës e partë të Gjilanit, doktor Shëstanja Todorovic, e cila ka punu për vitit 1938 gjithë në vitit 1945, kur ka vdek nga tifoja abdominale. Çdo gjë e ekspozuar këtu e ka veçantinë vet dhe një histori në vete. E kjo shpeshherë po i kthen në kohë vizitorët e sidomos bashkëadhëtarët e kësaj komune. Këto kemi vetëm një grim prej bibliotekës pason prej 8500 librave, gjithë titujve të librave. Këto disa janë të seleksionuara. Këtu i kemi disa Kurana të vjetër 100 e më tepër vite, për ndryshe jam koleksionar i Kuranave në gjuhë të ndryshme.
Gjermësot janë ofra Kurani në 77 gjuhë të botës. Këto e kemi leksikonin e Baxterit të njoftën. Libra që ata ku trinë këto dhe pinë dhe një kafe dhe se dhe një qaj në bar, kush është interesim me pa dhe një liber, ka mundësi me pa. Këto kemi fotografit e vjetat Gjilanit, prej fotografit se partë punume 1906 Gjermësot. Tjo temë se do të dire dalë në përfshatra, në përqytet fotografaj gjerët e vjetra. Edhe tash në numri ka kalun mbi 30,000 fotografit qytetit edhe të fshatrave, që se gjerave të se të përshduken në këtë region. Kjo tradit, si pas Shefqet Mehmetit, do të vazhdoj brez pas brezi edhe tek gjeneratat e reja të kësaj familje.